shikues të Vision Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin në motit për sot dhe nesër, si pas të donave nga shërbimi meteorologi kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushtet atmosferike të qëndrueshme si rezultati depërtimit të masave ajrore relativisht të thata. Moti ka qenë i thjellët me vranësira të pakta dhe në mbrëmje kemi patur shtim vranësirash deri të dendura. Ndërsa era ka ftyr me drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, duke bërë shvalëzimin në Adriatikën dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 10 deri 27 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 10 deri 29 gradë dhe në Bregdet nga 13 deri 29 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së hënë, Shqipëria do të ndikohet nga kushtet atmosferike të paqëndrueshme si rezultati i depërtimit të masave ajrore me origjinë nga veriu i Skandinavisë. Moti i parashikohet me vranësira mesatare deri të dendura, të cilat do të pasohen nga rishe shiu të vazhdueshme me intensitet të ulët dhe mesatar që në orët e para të 24 orëshit. Fillimisht reshet do t'jenë prezente në veri dhe në qendër të vendit dhe më pas ato do të shpërndahen në të gjithë territorin. Reshet do t'jenë në formën e shtrëngatave dhe stuhive afatshkurtë të shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe me breshër. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 6 deri 20 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 11 deri 26 gradë dhe në Bregdet nga 17 deri 26 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit për ditën e hënë, ai do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme si rezultati masave ajrore të lagështa. Moti i parashikohet me alternime vranësirash, të cilat do të pasohen nga rishi shiu me intensitet të ulët deri mesatar. Përsa i përket kontinentit evropian, për ditën e hënë, pjesa më e madhe e tij do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të qëndrueshme, ku moti parashikohet kryesisht i kthjellët me alternime vranësirash në orët e mesditës. Për jashtim këtu do të bëjë Europa veri lindore, Europa perëndimore, brigjet e Egjeut, të cilat për shkak të depërtimit të masave ajrore të lagështa, do të cilin mot me vranësira, me rishi shiu, me intensitet të ulët deri mesatar. Këtu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë me Marta Kofshin.